dy persona nga komuniteti Ashkaliu rahën në një qendrë trektare në Prizren disa të tjerë nga komuniteti Egjiptian nuk u shurbyje në një lokal në Gjakov. Këto dy rastet të ndara që ndodhen të djelen kanë zhua reagimet të shumë në Kosovë. Sa i përket rastit në Gjakov pretendohet se atyre nuk u ofruan shërbim për shkak se nuk ishin dëshmuar se ishin vaksinuar kondër Covid-19. Por një dëshmitar që nuk pranoj që t'i zbulohet identiteti ka thënë se të rinë t'janë larguar vetëm pëse ishin nga komuniteti egyptian. Pasisi pasi si pas ti, a i kishtë shkuar vetëm disa minut aparatyre dhe se nuk i ishte kërkuar të dëshmoj se është i vaksinuar. Si pas ti, a i kishtë shkuar tek të rinë dhe i kishtë kërkuar që të këthejeshin brenda, mirë po a i pretendon se hyrja nuk i u nga pronaret e lokalit. Por këto pretendime i ka hedhur poshtë njëri nga bashkëpronarët e lokalit Bujar Ahmeti, i cili ka thonë se arsyeja pse janë larguar, ka qenë se nuk kanë qenë të vaksinuar, jo pse ishin të një komuniteti o shumic. Mos vaksinat, tjetra kanë qenë një grupë shumë i madhë i fmive të cilë të jenë bashku shumë dhe kanë bërë shumë zhurëm, tjetra është e, unë më mëndi kuj kër i kam taku, i kam pyt për vakcina, kam bërë shumë zhurë dhe s'ka një apë kur farë përgjigje dhe normalisht i kanë lënë dyrë të hapë, njerës të atër kam familjarë cilë kam bërë rezervimi për me ongërë ushqim dhe cilë nuk mund është me ju dush me ju ofru një lej akomodimit mirë për me, me vazhdu me qenë klientë të Ndërka që qoqëria civile në Gjakov diskriminimet ndaj komuniteteve pakit i vlerësojnë të papranueshme. Janë të diskriminuar, edhe këtë në hunë nuk mund të theme që sështë, po gjithashtu mund të flasim për komunën e Gjakovës, është një pozicë shumë ma mirë e komuniteteve e shumisë krasume me shumicën e komunën të Kosovës, janë të integruar në shëqri nëse cilën fush të, të jetesës që e bëjmë këtu, po ka prapo thamë raste të individve të cilë të diskriminuojnë ose para gjykojnë vëcështin i komunitetit. Pas rastit ka qenë vetë kryetari Gjakovës Ardian Gjini i cili gjatë së hënës ka pirkafe me njëri nga personat e komunitetit e gjiptian. A i ka thënë se kjo mënyre veprimit është gabim dhe se një gjë e tjilë duhet të jetë mësim për të tjirët. është gabim, dikush duhet me kry punën e vetë, punë me nëjë që kjo rast duhet me në shërby si Gjithve, duhet me në shërby sim -sim edhe prënarve të kafeterive, të lokaleve, të restoraneve, në gjithë Kosovën, jo vetë në Gjakovë mësim edhe institucioneve, mësim edhe qytetarëve, mësim gjithëve. Dhe, dhe më shumë t'i që ka me fitu tash për i kësi këti rast, është me nëzirë një mësim. Nuk u të zënë me Për rastet në Prizren dhe në Gjakov kanë reaguar partit politike që përfaqësojnë komunitetet jo shumic. Partia Demokratike a shkallive të Kosovës ka njëftuar se kanë organizuar protest e cila do të mbahet të premtën e kësa jave para kuvendit të Kosovës kurse partia liberale egyptiane ka kritikuar përfaqësuesit e komuniteteve në institucionet e Kosovës, që nuk kanë punuar sa duhet për të përmirësuar kushtet e tyre, por që kanë reaguar vetëm në mënyrë si përfaqësore. Në lidhje me rastin ka reaguar edhe Komisioni për të drejta të njeriut, i cili ka dënua rastet e ndodhra dhe ka thënë si qytetarët e Kosovës janë të barabar si pas kushtetutës dhe si pas të gjitha ligjeve në fuqi.